në studio miqtemi dhe për të shkuar tashmë në raportin e fundit të OBSH-s, ku theksohet se puna e largët fizike ndikon në shëndetin mendor, dhimbjen e shpinës, izolim social dhe stresin e vazhdueshëm nga vetmia. Kur organizohet dhe mbështetet siç duhet, puna në distancë mund të ketë një efekt pozitiv në shëndetin fizik dhe mendor të punojësit dhe jetën sociale. Megjithatë, kur rrezikët për shëndetin dhe sigurinë e punës në distancë nuk shmangen dhe punëtorët nuk mund të bëjnë zgjedhje të shëndetshme gjatë punës së largët, kjo lloj pune mund të ketë efekte negative të rëndësishme shëndetësore, thuhet kështu në deklaratën e OBSH-s. OBSH ndër të tjera thekson se puna e zgjatur në kompjuter me një lidhje në distancë mund të rezultojë në dëntime muskuloskeletore dhe tendosje të syve, duke ndikuar në shëndetin mendor të punëtorëve, pasi kontribuan në stres. Ndër rrezikët e tjera për shëndetin fizik, OBSH thekson intolerancën ndaj nxehtësisë, ndriçimin, sigurinë e pajisjeve elektronike dhe cilësinë e ajrit në shtëpitë e punojësve. Në fakt, ndërsa OBSH thekson se rreziqet e shëndetit mendor bazohen kryesisht në preferencat e punës së punojësve, ajo paralajmëron mundësinë e izolimit social, vetmisë, ankthit dhe fajit. Gjithashtu, studimi zbuloi se puna në distancë rezultoi në një rritje të numrit të konflikteve të brendshme dhe të bashkëmoshatarëve. OBSH-ja dhe Organizata Ndërkombëtare e Punës ILO po bëjnë thirrje për ndryshime kritike për të mbrojtur shëndetin e punëtorëve, pasi ata ka të ngjarë të vazhdojnë të punojnë nga shtëpia edhe pas pandemisë, pasi punëtorët dhe punëdhënësit kanë parë disa përfitime nga ky regjim i ri punësimi. Por SH, si që përmendet pikërisht në këtë studim, bëhet fjalë për rreziqet të shëndetit mendor dhe fizik. Duhet jemi të vëmendshëm.